Intensiteti lart i reshjeve të rëna kryesisht pas ditën e së premtes, që vijuan deri në orët e para të mëngjesit të sotëm, sollën probleme edhe në fshatin Bulgarec. Në tokat Buzaksit Nacional Korçmaliq, kanalet kulluese si pasojë e inerteve të shumta që sillte uji me vete, u bllokuan në pjesën e këtij aksi dhe për pasoj shkaktuan përmbytje në disa prej banesave pranë rrugës. Kjo solli jo vetëm frikë tek banorët, por edhe dëme në prodhimet bujqësore që ishin gati për t'u nxjerrë në treg. Tashi ne jemi shumë në situatë të keqe. Dash nga prodhimet që kemi prodhuar me meleora lek, janë me qindra kuintal. Një kavalet ati, një kavalet ati, neve në kalbën, një, e dyta. Shikoj themelje e shpis ati, shkon si fleujt, neve ka rezik të nalozit shtëpit, që ajo, po fjeti ujt ati, qërë do bëhet, baltisht ajo. Edhe jemi në altë të marë. Gjithsesi, ndërmarja e shërbimeve publike pranë bashkisë Korç qëndroi vigjilente duke shmangur agravimin e situatës. Nëpërmjet mjeteve dhe punonjësve të vet, ushtri në teren dhe bëri pastrimi në kohë të kanaleve dhe ujrave të vogla, me qëllim që uji të largohet sa më shpejt dhe gjendja të kthehet në normalitet.